Çfarë po ndodh në Itali? Duket se një pjesë ka temperaturat larta, një pjesë e Italisë, ndërkohë pjesa tjetër po ballafaqohet me stuhi, të cilat përkojnë në fakt me sezonin e dimrit. Është pikrisht ajo që po ndodh, është një situatë krejtësisht e pazakont. Ministri i Mbrojtjes Civile sapo ka deklaruar që është një nga ditët më të vështira të viteve të fundit nga pikpamja klimatike. Është i njëjti që po merr përsipër të deklaroj gjendjen e jashtëzakonshme në disa rajone, disa pikrisht për stuhit dhe disa të tjera në të kundërt për zjarret. Kemi rreth 100 zjarre në jugun e Italisë, ndërsa në veri, në zonën e Lombardisë, Trentino, Veneto, më thënë, gjithë zona veriore ka pasur gjatë orëve të natës dhe orëve të para të mëngjesit stuhit forta me erë që ka shkuar më tepër se 100 km në orë, do të thonë, dhe të gjithë përputhen në deklarata që është diçka komplet, totalisht e pazakontë. Po, çfarë mund të themi, cilat janë zonat më problematike dhe a ka ndodhur më parë kjo në Itali, nëse do të mundit të kujtonit? Jo, realisht zonat ku kanë, ne kemi në sot, kemi në këtë moment që flasim tre të vdekur. Kemi një vajzë 16 vjeçare të vdekur në veri, në një camping ku rënja e një peme ka rënë mbi tendën e saj. Në jug, në Kalabri, ku është një nga zonat më të prekura nga zjarret, kemi një 90 vjeçar që ka humbur jetën. Po ashtu në Sardenja, një punonjës që po mundoi të shuante zjarret nga lodhja e tepërt ka dha i ka ndruar jetën.